njëri nga politikanët më të talentuar, njëri nga zërat më të fuqishëm, qeveritarët më eficient, një personalitet poliedrik, i cili është shënuar me memorin e kohës me veprat pavdekshme, ndahet sot nga ne dhe me këtë rast dhe njëherë shpreh mushëllimet e mia më të sinqerta familjes, miqve të afërmë dhe duhet të them se Sokol Oldashi jeton dhe do jetoj midis nesh me veprën e tij, me trashëgimin e tij, me gjithë çka i bëri për Partinë Demokratike, për vendin, për kombin e tij. Sokolin e kam taku për herë të parë në kur ishim në opozitë në ditë vështira. Kishte një kurajë të jashtëzakonshëm. Kishte në një humor, një simpati, një guxim. E kam dashur shumë Sokolin. Ishte një stik politik të rrallë. Një demokrati e zakonshëm. Bëj më shlimet me sinqerta. Mam sti kozec. E cila internume duhet të kujdesesh për Sokolin vlat. E ti ku ishe pare të kovët. Për kelen, për të djetë të gjithë në kovët. Kemi hup një politik e zakonshëm. Një humbje tragjike për familjen, për shorten, për fëmijët, për publicistikën shqiptare, për opozitën shqiptare, për politikanët shqiptarë, pavarësisht se jemi kundërshtar politik, po ne me dhimbje jemi këtu të gjithë si grup parlamentar për të nderuar dhe për të respektuar si njeri, si politikan dhe si kundërshtar vllajin, mikun, kolegun tonë të dashur Sokol Oldashi. Faleminderit.